Dy të vdekur dhe katër të plagosur rënd është bilanci i dy aksidenteve brenda pak minutash. Aksidenti i parë ka ndodhur në aksin rrugor Fier-Seman, rreth orës 18:30 të mbrëmjes të së martës. Si pasoj ka mbetur i plagosur 42 vjeçari Artur Fasku, banor i fshatit Radostin të Fierit. Dy automjete janë përplasur, njëra prej të cilave me targa CC845YA ka përfunduar në kanalin ansor të rrugës, ndërsa mjeti tjetër me targa ZYE9659 është rrotulluar në rrugë. Kalimtar të rastit kanë bërë të mundur nxjerrjen nga makina të 42 vjeçarit, i cili është transportuar më pas drejt spitalit të Fierit. Në vendngjarje kanë bërritur edhe forca të policisë, të cilët pas hetimeve thanë se shkak për këtë aksident ka qenë humbja e kontrollit të njërit prej drejtuesve. Ndërkaq mjekët e spitalit rajonal të Fierit bënë të ditur se gjendja e Faskut është e rëndë, por nuk rrezikohet jeta. Aksidenti që ka pasuar të parin vetëm pak minuta më pas ka ndodhur në aksin rrugor Elbasan-Çorik, në fshatin Gjergjan. Si pasojë për së dy motocikletave, ka mbetur i vdekur në vend drejtuesi njërës prej tyre, Besim Kulaku, 22 vjeç, banues në këtë fshat, dhe katër të tjerë janë plagosur rënd. Të plagosurit janë transportuar menjëherë për në spitalin ushtarak në kryeqytet. Sipas mjekëve është në gjendje kome Elvan Gjyla 25 vjeç, në gjendje të rënd janë Florence Lika 25 vjeç dhe Elvis Qosja 18. Ndërsa një person i katërt, identiteti të cilit nuk dihet pasi nuk dispononte asnjë dokument me vete, ka humbur jetën vetëm pak kohë më pas. Sipas hetimeve paraprake të policisë, mendohet se shkak për aksidentin është mjeti motor, me të cirin udhëtoni shtetasit Florence Lika dhe personi ende i pa identifikuar, që kishte kaluar dhe ishte futur në krahun tjetër të rrugës, ndërkohë po punohet për sëqarimin e rethanave të aksidentit.